Mirë se erdhe. Jam frymzuar nga kjo foto, do ta përshtas në stilin tim. Do filloj me një fustan bezh, shumë praktik. Shamin kështu si trekëndësh. Kam parë një video ku një vajzë vendoste karfica dhe kështu nuk rrëshket shalli. E tërheqim pak kështu përpara. Okej. Me këto vathët apo me këto? Ky apo ky? Ky. Ky të pëlqen më shumë? Ti heq këto? Po. Po dëgjoj me Estelin. Rripat? Do t'i fshim ato faqet, moj. Nuk e kam lyer. E ke lyer me të kuqe, me ça e ke bërë? Po nuk e kam lyer. U veshën të dyja. Ua, sa bukur, bravo. Më fal, zemër. Më fal. Pu, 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 pu. Kjo është bota ime. Kush? Si? Flokët si kal. Si kal? Po. Si ka kali më biri? Su si mami? Po, i ka të gjata. Edhe kështu do ta bësh stilimin ti si kal, ë? Po. Dukem si një kal i bukur unë? Po. Apo i shëmtuar? I bukur. Xhixhile. Xhixhile. Fiks si një xhixhile, po e lezetshme. Një xhixhile shumë e lezetshme, kur vishesh, të vjen edhe humori i mirë. Tani është radha jote të çohesh, të vishesh aty, edhe ta shijosh ditën, se jo për gjë, po dita ikën edhe nuk kthehet më. Ti do thush, kemi ditë nesër prap, po nuk i dihet. Shihemi tek episodi numër 2. Afim.